Komisioni e pavarur i kualifikimit ka vendosur shkarkimin përfundimtar nga detyra të gjyqtare Zexhine Sollaku, bashkëshorten e ish kryeprokurorit të përgjithshëm Theodor Sollaku, trupa gjykuese e përbër nga Xhensi Lapina, Lulzim Hamitaj dhe Suela Zhegu, evidentuan se gjyqtarja nuk justifikonte 7 milion lek, 6 apartamente dhe 1 automjet. Gjatë seancës gjyqësore, u relatuan probleme në justifikimin e një sasie të konsiderueshme parash, si dhe investime të bëra nga vetë gjyqtarja, Zexhine Sollaku, të cilat nuk rezultojnë nga burime të qëndrueshme financiare. Analiza e detajuar financiare, nxori në para apartamente luksoze dhe makina, për të cilat gjyqtarja Zexhine Sollaku ngriti pretendimet se ishin përfituar nëpërmjet punës private të saj dhe të bashkëshortit ish kryeprokurorit Sollaku. Për sa i përket kriterit profesional dhe pastërtisë së figurës, nuk u konstatua asnjë problem në çështjet dhe doset që janë trajtuar nga gjyqtarja Zexhine Sollaku. Kjo e fundit ka punuar si gjyqtare në gjykatën e Tiranës në vitin 1992 deri në vitin 2003, që prej viti 2003 në vijim, ajo ka ushtruar profesionin në gjykatën e apelit të Tiranës.